Partiyayı depute etti. derse Yuri depute etti. Më falë disë të shkoj të parë pak mendjen. Se vërë? Se të gjëllu pa pa vërë? Qa ishte më? Do pak të mëndjen të asa? Na mërë, ajde, ajde! Mos ikë mërë, na i vesh për që ke ardhur! Teti, teti! Ajde, ajde! Deputeti! Një sekund, një sekund! Kjo ishte performanca? Unë jam Vlasi. Dhe unë kam zbuluar parajsën. Po, parajsa ndodhe të rrethretullimi i plugut majtas. Në lushnje pra. Po si është parajsa e Vlasit po pyesni? E thjesht, një kazan. Jo kazan i mediatik që përmend Rama, jo. Parajsa e Vlasit është një kazan rakije me një çik mezë para. Një ditë më tha plaku. O Rusho, do e thjesh Rushi sot? Se uve plakën do i kemi. Por e i thashun, nisi rakia të rrithe, nisi dhe Lazit të pinte. Një teke rakia në shishe, një teke në barkën e Lazit. Dy dopit e para i kisha në barkë. Dopja tretë mori rrugën për në mendje. Filloj të me fliste ajo. E ere Lazi, pas kemi ikur në spidesot për plash. Sot kemi plashit thash mendjes. Tek dopja dy të rakis, aty e mbyta mendjes. Filloj të bërtiste ajo. O Lazi, o Lazi, po mbytem. Pastaj po thëriste, o Lazi, të ka fut koka uj. Unës për i përgjigisha, po pia dopjen tjetër. Isha bërtap, kisha pirë gjithë rakin, sa erdi plaku më pa. Dhe më tha, o Lazi, po këtu s'ka raki, nuk e she, ku e ke mendjen? Mendjen e kam quar në spide. U fut thell edhe u mbyt. Pastaj ma nxori plaku rakin dhe u bëra jetë. Si Bartaleta dhe tua. Barove që qishin. Unë di një Bartaleta që. Jepi, pregoj. Hynë një këshu. Konkurenti rathës. Nga ta të filmove e Wester. Po. Gjithë lokali heshtje. Me pistolet në dorë. Ja këshu si këshu. Që i shemi? Bajram. Ka emri Bajram, po në skenë. Vajtë atje ke Banaku, u afrua. I pa gjithë me e kërsi, në zori legët. E i tha Banakit, me e pishkrepse. O Bajram, po. Sa do pjo ke ti? Ska ditje fare veshja me interpretimin tatë, një. E dyta, ti e di pëse më pëqenë mu se e nga lushja. E vetë nga gjë. Fajmë nej, se i kemë shalqin shumë të mirëne, prandaj. Si? I kemi shalqin shumë të mirëne. Jo, po, kam shumë miqë atje, kam ca shega atje dhe unë kështu që. Dë gjo, me ca merë është ti në lushje? Unë jam kontrolori në stadit, të këtë dritori e bujësis. Dritori e bujësis? Po. A që kemë baruar ti? Unë kam baruar informatikën. Informatikën. Okej. Vazhdo puno, punë të mbarë, se për në skenë, harroje. Shumë falemderit.